Alo? Alo Kuşflet. Stefania. Aa şoku Stefan, si yemi şoku Stefan. Falim deret, ju si yemi. Mir, mir. Şekatefta, ju jemi? Po, po, un jam. Ju njofta nga zëri, Shekatefta. Më në fund vendosa dhe unë të bëj punën prodhuse. Ah, shumë mirë, ja kështu mund të marrin jetë një uri tuaja me prodhimin, shoku Stefan. Ju faleminderit. Shokët e mi të digastejit të qënë të domosdoshmi një gjëtë tjelë. Po, në cili repart do një të punoni, shoku Stefan? Në repartin termik, atje me ndojt të apadon shemullin personal. Shumë mirë, ju presim. Miru papshë. Mirë se të vini. Mjeshtër, mora vesh se shoku Stefan do vi ta bëj punën prodhojse në repartin tonë, eh? Po, shëqyrë t'ju kujtu mas 15 vjetër. E, pa tjetër. Po, ti pse po këzojsh ka qërumë? Ju e dini që unë kam kategorinë e tretë. Tani që vjen shoku Stefan mund ta marrë shumë shpejt të katërtën, apo jo? A, që e një kje rrasati. Ja, po vjen shoku Stefan. O, tu një tjeta dhe punë e mbarë. Mirë se ardhët e mbarë paqë. Do me thënë, e keni marrë vesh që do vitë punojt tu të kjuve. Po, po, po. Kam zjedhë repartin tu i se që është e vërtekta, keni disa boshëndojke nga në ngritjes profesionale. Po, edhe ka. Ja, ta zem. Ju keni kategorinë e 7. Teknik i mes. Shumë mirë, ja. Unë kam marrë me vete këtë kitapin tim, një gjatë kohës lirë, t'ju spjegoj disa gjëra dhe nga anë teorike. Shumë mirë do bëni, shoku Stefan. Po, ky? Agronin. Gëzohem, agron. Gjithashtu? Më falë, çfarë kategorie keni? Të tretën, shoku Stefan. Tretën, po të një që do të punoj me ju, do të marit katërën. Në qofë se ka këtu. Agroni ka. Atere mund të marit dhe të pestën, agroni. Më falë, qëfar po punonim? Ta shti po merimi me temperimin e disa aksave. Mash kemi? Mash po, kemi pranë furës. Ju faleminderit. Doni të fut një furë? Po, promenu. Hape. Da, kujdes, mos takoni ke rezistenca se... Ka korent. Nuk të zë. Të zë që shkeme të? Dëgjo, kur ta the, mund nuk të zë. Te di dhe agroni. Të zë, shoku Stefan. E ke gabit, dëgjo. Korendi, në qarkullimin që bën në tirin i kelkromat që sigurisht është i kalkulu, transformohet nga rrim alternative në zetësime këtë formull, që baras O, 24-12 rrëtë, dhe përpasoj ndryshojnë funksionet. E qëfar funksionet, shoku Stefan? Mos në shta korendi nuk të zëmë? Të lumpë, ja përparimet e djalit nuk të zë. A e di pse? Po, sepse... Jo, jo, ti e di për ty, kurse unë e di në regu. Sepse rrim alternative është këtë në zetësime. Cila rrim, shoku Stefan? Kënë ke lëzeqëm, djali. Alternative. Kur rrim alternative këthejet në zetësi, për pasoj ndryshojnë funksionet. Do me thëmë korenit të ditë, për nuk të zë. Të zë, shoku Stefan? Nuk të zë. Të zë, shoku Stefan? Nuk të zë. Po të zë, shoku Stefan? Një minut, me fakte. Më si jelë një sobë elektrike? A, mere sobë. Përse ju duhet, shoku Stefan? Tua vërdetoj me fakte teorin time. Ordronë. Më fani, ku e keni ushqyse? Menzen? Që nga lëzeqëm djali. Ushqyse? A, prizën. Të lumë të agro, shumë mirë, shumë mirë. Ju ka humbër një kafë, shoku Stefan? Një tel desha. Po folë bre, si do të veshur apo të zhveshur? Të zhveshur. Të zhveshur, një elektron. Ashtu. Ta shti unë do e prek dhe këtu zëtë lodhe asë gjë. A, jo, shoku Stefan. Shoku Stefan? Jo se aty ka korend dhe mund t'ju zëj. Nuk të zë. Të zë, shoku Stefan? Nuk të zë. O, të zë? Ja, shikojet, unë ta prek. Mos! Mos! Shoku Stefan! Mos e që ditëni, më sil pak që tapi një lutë. Ja, këtu. Regull? Po.
Ja, unë tash do e prek kur s'u mos u çuditni. Shoku Stefan, më mirë ta heqim spinën nga korrenti. Nuk të zë. Shoku Stefan, nuk të zë. Merre. Të zë shoku Stefan. Nuk të zë. Ja, shikojeni tash. Mos! Juzuri është shumë, shoku Stefan? Më bitisi, nuk thua. He, po, këtu në teren, korentet janë forta. Ati në zyre keni kollajë se mbyllë në dritaren, fundosin në koltu, e puna mbaroj. Po, këtu në teren, të tund. Edhe të shkunda, ma. Ashtu. A, ndo më thanë se u shkut një elektricista nga brigada juje? Më që kam me i bo vetë, më i shoqe ati tjetër kure ka kryt, tëngë me zhumine, me të... Ne nuk lejojmë që nga brigada elektrifikimi që putet asë njeri. Shumë bukur. Jo vetë mëqë, pa të ta bëjmë të vizion. Konformat, ajmo. Ashtë më përë. Shikoni, unë në nëjë që ti bëjmë babës njëtë. Jo, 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 Bane që jarë dhe saba. Ma në është të hekur se më kanë me këtë e shtatë pau hekuros. Po kur u presh kërë shtë? Një tesh sa u presh, një tesh. A zhë nuk jo vjen përdojë. Skuzën në u presh shiguresha, që me një herë, saba, u presh shiguresha. Një fije më u presh të li hekurit elektrik, saba i do të rakullaj. Po, Fornella nuk punën. A, pyte pse nuk punën. Po, e pyta më thosë jashtë këputë rezistenca. Re, qote, li dhe rezistence, e ha punën përse. Po ku di unë, mërë babë, mund për plasë korengjë për to. Ashtu, për që din me bati me i bia babë. Unë di me të regu, në qëvit janë valu fatë punike. Di me të folë për mi hexametrin, dantonin, kopernikon. Po, nuk di me nërës elektrikun. Ti vetë e ke fajin, vetë nuk levet mësoj shazanatë. A, te duhet ta kishe mësu që ishë në shkollë. Pa, pra që se mësova, më dhe i tek si shkollon në atë po nuk e përmante, ti krish për ta mu zanati në shkollë. Ajde të bëpë se pëj bëha në rëshime programeve dhe teksteve shkollore. Qërë për shamu një ditë qka? Ne në rahat ma e të tekstet tuja shkollore, se unë filore të e mija i kam krybe ka... Po, mu për isha bashuri, lutë e më regulloje se jam të ledzu Homerin, a për erit? Po cilën ka bi ma par? Hekurina, rezistencena, bashurina. A bashurin, baba, ma ma? Si unë, e keni hekurat tjerë? Deni grumulloni në prilazje. Kushka hekura, rezistenca, bashura, që i regullon sabari! Pa, mi lutëm shumë regulloja rezistencën, se do të mejtëm i pahamë, mërbërë! Ta shpahajmë, Homeri! A pasurin, baba, mërbërë! A pasurin! A pasurin, baba, a pasurin! A pasurin! Po ti mërë! Po ti mërë, lejde! Bob, ta mërë shatë kesin më regullon radin, sa të atë kotit pesti olë tipo za shtatë me në nori. Du me i tërgu se vaznia i boni gullin e borë! A, shtatë me zbetore dhe të me shtatë! Shim, një antenë në radio të nuk jenë gjeni më regullu. Pa, ha, pra, më bëgë, he, dhe, dhe, dhe. Topin tani e kanë për thëmpu, ka avancon me topin për para, ka pun me vale, si ikën ati në përhyn aty edhe njerë, me ma edhe ati ikën, bizi, bizi e ka topin e për thëmpu, mundot të fustet të kragami, ragami i gjendur në pozicion shumë të valicë për të gjuetur, gjuan, gol! Rashëm të gjojnë, së minuta e 7 e pjesës parë, skuadra e vllaznisë Shkodrës, ka shënuar golin me anë të ragami. Qindra dhe qindra spektator, duar të rrasë. Në marë! Që të kërkohën qilë e të gjithën të. Do me thonë, du mush me adja me imë shumë fmive zënatë, he? Zënatë dhe? Zënatë? Dhe të më shumë, ja, e ke një. Hajde një. Kjeri, tjetër. Hajde tjetëri. Kjeri. Meri. Një shpijet e mos një këthema o këtu panë Suzana. Të pakëtën se si dilën si vërës. Ma shumë banë mara. Hajtë, të ujë e fjeta. Ndrini jetën bal mi bal Me lahu trapso dit kënon t'y pushe mal Ej, e të bale drini të se një
një katarak, bën e dejt pra ke munal, vrik do t'ilësh lak, hej, lako vale drinit ke munal, atë dheut ju takoni nga hera shoferë talë, që e bëjnë natën ditë, që unë gjitën rrugëve malore edhe në koha cari, që s'njohin lovje dhe vështirësi kur, dhe flisni me admirim për ta. Orme të drejt ju kritikoni nga njërin syresh, që ndryshe nga gjithë të tjerët, silët ende si ky që do të shifni në pantomimën tonë.
ای گرو لپه نکی پس که ارد میری که دمه دیدت که تا ارد نگو سایون لبرده؟ اشتو فه نمونا بنگو هیر دشکوین او شیچه پسه همینو دوی میکام سن از او اشانی پسه همینه دی اواش اواش سایران که یه جم نکوشه پوزیه که همینه دیش که تیک پیتر افتاد جانم نه که هر گوتا پتن پیه برونه گوتا؟ تو که افسه مکوی پیه تی بری تو گوتا؟ باش دوی منه مونه دوی منه؟ باسته من چو بایه دکا با تیم چی کت کتی به چی بودا باش دوی منه؟ اگه دمه تیمه نو که شب تیمین نجد بس که هر گوتا نونه چو دوست نونه شما از چای سنه نیجه باره دمو تیم شین چی گفت اکورو بونه تی نشتیم پلیک نیم که تم شیش لوتت نه به؟ یا می یوز کم گاده پرا کنونو ها کم فریق مستن نیجو این فکت نهد اینه پیتو این ست کم رافون پنه یا یستان جانتا نس و شکویم که شپیا نبا حاضر تا نیزه که دمه دسانه دیا سرشو احواش کس نیگو چوش هتایت موردی اتایت هست بیکشوش اگه میهوین چایره تونی کرد یا کمه هیش نوکه مردشت ها بر کتونی شپی چو تیتی همه پرا بابا کی نوکی که پامیتی مسو پت بشاپن شیویه آبا های زمین سکه میهویم شپی توی پا هست نوکی میتو تا کچکای میکشکای جویده پا کار نونه ایمه سمیه نونه سمیه تمورده Me këta këtër seja, i da shim kur pap dërvin që kështë darë. A, me të bërtet, o boj të i me më dhe bab që rinë e mo. Një gjërë nëne, që zuti minon, unë i kom djek të gjitha. Kom djek lukët e drunit. Kom shkej brekushet e nonës e në dimit të mi. U kur pa om djek sofrën me fjallë vjetërsinat gjithë të mi kom bo. Që, sofrën e? Përse bukër po? Që mi sofrën e bukës e? E dojgje? Ke dujtë men që? Qafsh mua babe një gjoje si thot ku t'hajmë bukne. Po shif më nërë sa bukur me pjata, me luge, me piruje, me stika. Atë për tjetë ashti, shokë shikë. Se, hajtë këtu e? Qyja më nërë si s'hajtë, një gjotë ashti. Si hejtë ullu një këtu, baba këtu se gota ju i ka për t'ju bojë zmetë. Ba mua gjipa që o këse. Baba për t'basë o e forë ullu. Një gjoj nëne. Që thot i minon, unë i kom hargju gjithë lekët ju më kështë dapër. Anda shëmëre me se më stu i zverë pun. Thashe dhe herë që lekët që më kështë dapër paj, unë i kom hargju, dhe shiti si dush tu i ma. I hargjove? Aha. Të morshë të kishën, të morshë. A me si thurë ashti, të hynë dajakte? Të hyshë në dajakte? He. Se me qëre ka po gota që të hyshë në dajakte, pa në tis paske pun tjetër sot gëni ba. Ti fjallë, të hynë dajakte. Pse me të hyshë në dajakte? Një të pare që pati gota, të i hargjove. Më pa, që ti i pari që vetë sotë të redullim qëtë? Tobi, pa. A që i pari ti që u registru gotë me kurudët? Pa. Pa mirë, që të mos jeshe në këtu i pari, që sa gjonat bukëra që ka plej gotë, që u botë të nona kër bërë një botë kësaj, u morë shëtë ki. E shek të u gotë? U! Që qa? A vash, a vash. Na, ku dhe më zërë me qërët. Mu më rëftë këptina se më në të mika gotë. Hajtë, a hajtë që. Ku mërë vesht budhë i prej mickojit. O, bejzulla! El! O, bejzulla! A të dalona? Jo, me jo, bashkë. Rëti jetë se qëpën jetë ku shka hapë. El, qenë ka të arë ka semi se dimit bashkë me dudhen. Ka stënë për gocën vinë. Ashtu e? Hajde.
Ja, nuk kam përta gjojtë. Mu për më rëndë të si për karrigës. A pas në gana të rrë me këta piruna, me këta gota të vogla. Po se për talë, viqë. Gota të vogla, vogla pa, si kom tërbunuj qik me në të gota. Pa, zda me në jo se për ti shumë në këta ti tërbunuj me. Pa, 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 erdhë me të ru për gotën që u këthy për i aksionit e që ka dalë 4 herë sulmun se nga kanë eru gjithë kooperativën. Ashtë, ashtë. Kalimin e, erdhëm që erdhëm e kishim një mua bet tjetër me ty, dhe sullet. E, pa. Mërme, di që reketi, di li qik për jashta? Që kjo, pëse me të dalun për jashta? Për mirë me të zgale kapë, se ne të dy nuk i misoj këtu e? Dijo, e di qere, di këti për jashta se për rion këtu mërema. Ka rri e shaf gotën kështu, duket sikur e ka vaktin, si thuti. A shoh, si thutina, goca me gjithmen vaktin e ka, pa të gjinët në i djali mirë, që ta dojnë e goca anë, se kështu në mësëm për tia. Pa tjetër, pa tjetër, dhëndër e ti të Zula është agronomi onë, shoku pasi. A presin gjem darë këtë sa të vise fel shqopa për atë mua abetin që më theti mu mjesë? Ik me gjithë se fel shqopa në ti. Ku ka djallë më atë mirë së vësidimi? Djallë gjënën për, me shkodë në atë për, agronëm për. A shë qikë si kaos. Për në kjo rëgëdhëtë, ne në bënd që të fërrasim vësid, e fërrasim vesel, e ne veselam. Para ma, duhet të të gosa se që do të thot ajo. Ja, ja, iqë, pëslu e verit, s'ka në vo iqë të ti dajë së vullo, për regull punën e, për regull. Çimi çe kanë bërë. Mirë për e nërës. O pëse ke arë? Ka marrë në lejë. A mirë ke marrë? O pëse herë dhe se? Ka marrë në lejë mërë shfarë. O pëse të kanë në lejë në mërgjit? O, patë më qitje, dolla mire. O, e se dhe patë të kanë të vëndë parë më qitë dhe dhatë që bëmë shamë. Patë sa? O, tani më thuj, ku që kanë të vëndë dhëtë? Me shiguri... Zana, e feju me jote. Zana. O, kush në paskarë, po si e mërgjit? Patë. Aje, eshne, si e ke që? Si e sokol? Aje, ba. Mirë, si e ke që? Mirë, ba. Sigjin, s'kena prit. O, si a ke që nga ushtrije, mërgjit? Shumë mirë, ba. Edhe ne nga shpia miri. O, pse ke arë në shpi? O, ka morë me lejë. Me lejë, me lejë, po pse ta kanë në lejën? O, më thanë e shko pusha disa ditë në shpije. E, po pse të tanë me pushu në shpise? Ja, kjo e ka në lejën, ba. Ushtari maj mirë e parë. Folë, hape gojë, folë, mërë. Kena kërë vetëm dhe tyrën, sokolë, asë zhjamate. O, sa fishek kështin të be? Si se fishek? Sa kështi? Tana fishek. Tana? Ja, ma nuk më beso. Ok, e bëjmë një provë. Si te? E bëjmë një provë, apo më banë vesh? Jela i ri mu matë me babë. Kanë mëjmë? Uno, bat. Me këtë matë i forëtën. Sokol. Uno, bat. Qa është ajo tabelën e? Tabelën në limë kalimi dhe jo. Mere bjerë e këtu. Si uno? Kjo tabelë do të në vlejë si shenjë përqi. Shkoj me no se të kroj. Ja shkoj, bat. A ti? Zjarë! Lumë zë, lumë bi. Gjinë, pregatitu për qitë. A ti? Zjarë! Fluturoj lava!
Kagol. Puno, bas. Po ti, si kur në thejë, se pëtërojnë hava. Pëtërojnë tabela, tabela, bas. Zan, a mos në është ati? Jo, bas. Merë këtë shami, Sokol, e shkove nëse të kumbla buskroj. Gjuno, ja shkova. Rinia, rinia, po dhe ne pleknia, po ju ne kim kam a kam. A po ju i? Nja shtu është bat. Pol gjush në shej. E, prap po ma përmend një atë shej. Ne, tonë dhe në shpi do të kemi pet. Po ma par, merri e një kangë, zan. Shtotin bivo tri me tri, ma zemra mu që peshe. Hej, buri moti, gjaki të strioti, haj mirë të na erdhen ton. Nuk e zënë për zemra jeme, nuk është veç melsia, se tërforti mëllë i vogë, i kremë në hetë qëmria. Tu dhe t'kel medhi, ni hetë t'i loder, ushtër në lekoder, o oh, hej. Dhe pjesht me kam në qove, They shall be the same.
penguar gruan e ti që të kualifikohet. A i jo vetëm nuk e kanë dimuar, por është bërë pëngesë për ngritjen e saj kulturale dhe arsimore. Violeta ka shumë dëshirë të vazhdoj shkollën e natës, po ka themi i ndjerë loj loj pëngesash. Të gjitha ato që tha shoqja Sandra janë plotësisht të vërteta. Dhe tregojnë mendimet prapanike dhe sedrën e thëmur të shokut Kasem. Atere, kush tjetër do fjallin? Me le? Por do e folle shoku Kasem. Shok dhe shokje, më falin që ose në autokritikën teme do kendo një pasaktësi, si që shifni, jom shumë i emocionu. Kritike e shëqë Sandra ka qenë një kritik për kohë kritikës, i lumë të saj për guximin që i ka, jasë qëfar së kolejshë e ka rritë kolektivit. Unë Kasemi e kom pengu grunë teme për të kualifiku, për të ngritë nivellin e saj kultural dhe profesional. Gëri ime ndërruar Violet kërkon në kaloj, kërkon në dalë për parë, i lumë të saj, i lumë të mu për grunë më rekullushme që i kom. Ama, i lumë në Sandrës që më shqepin kritik, rovët guximi i grave shok. Sa mirë që ardhe, Kasem. Të lutem shumë. Kujdesu për fëmijët, kontrolloj detyrat dhe në ora 9 fiks më prit në stacion të autobuzit. Miru prapshi në shpirt. A bash, po dele? Po shkoj në shkollë këtë vajti ora. Më ma hongre shpirtin e këtë shkollë. Për shtë rindin e të botë bukër t'javës t'i mom kemi në shpi. Më t'i japim fund saj pune. O, je gëve ime o t'i vem pik. Se ke për të bojnë shkollë të ministrë ke për të bojnë? Ja ku t'a thejnë, kjo është meni mësi. Kjo është egoizmi o t'i pa pun. Kjo, o, që zjas këto. Gru, unë po dalë. Po dalë? Po kjo është do me thënë? Se me të shomo, sklaviote, apo jëm dada i kalemojve. Jëm burmi, jëm burë që më hongër të morë t'jo për burë një kohë. Po autokritikën që bëre për para kolektivit, kthesën që premtove, të gjitha i harrove i dashur Kasem, a? A te që bënë e bënë më punë, a mos arrasë e këtu më shpijam zato. Prit! Ti vete ke braktis shkollën, dhe ta një kërkon të pengosht të tjerët. Ti, së të vjen turp. A turp që thu zëtë rote, unë e hame bukë. Thuj për deshe Sandrës vitë më kritikoj dhe herë para kolektivit. Por ta dish mirë, se këtu më shpi para Kasemi tjot do japësht logari. Ajo Sandra... Një tjeta shoko Kasemi. Një tjeta shoko Sandra. A jeni mirë? Mirë, si duke jeni ju. Kalon dhe ju lutë. Violeta gati për shkollë? Gati. Ja, kështë të kalëzë? Shoqja Sandra, kritika ju i ka qenë një kritikë mrekullushme. Ka qenë një kritikë për kohë kritikës. Ka qenë një kritikë si ta thejmë unë nështë pa kritikë që ka qenë. Kalonë e ju lutë. Hajde, Violeta. Ja, unë jam veshë jam bo gati. Më zdojnë që të për tjenë? Së shë nevoja, shpirë. Se në gjallë? Kujdesu për fëmi pa dhe nora nëndë fix në prit në stacion të autobuzit. Jo këtu mërë, jo, atje. Ku, atje? Kush? Kasemi. Kasemi. Ta monë më salë dhe dy parë. Ashtë është. Shiko se unë jam ndryshe. Të lutem, shumë unë jam ndryshe. Unë grunë teme kam ndrejt nga ana politike, nga ana pedagogike, nga ana e ike me rrë. E ditë shkirë? E tim ke i gotë kënjak? Dakord. Që ta dishti, unë kam vërë regullë ndajën e punën në shtëpi. Në falë dhe kënjak kjo. Ushqimet i blena jo, kurse bukën e maron. Bukër fort. Bukër. Bukër. Zazavatët në pazar i blej gruja, kurse biberin në shpeja hull kjoj gjoks. Interesant. Hajde gëzuar. Gëzuar. Ja. Qumshin mjest e mëra jo. Ashtu, eh? Kurse birën dark e maron. Ha, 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 bukën e kje. Pse qesh, e disa ishte rrada për birëve, jo, prik tu atje. Shiko. Vetëm se gruja ka ja vantash. Në si është puna? Sa jo knaqet me ajerin e freskot sa ba. Oh, ha, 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 ha. Për të zimishin e zina jo, kurse krypën një hullë kjoj kocë. Shiko, se kjo për mu është një barë rande me përgjithësit madhe. Se krypa dëmë të në sytë dhe mërqin e zisë. Ha, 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 bukër. Thank you.
shiko. Edhe kur vinë miqni e kemi nda dhe tyre. Ashtu, e? Gruja i ponu zmet, kurse unë i maj me muhabet. Hajde, hajde. Shoku drejtor, shoku drejtor, shoku drejtor, të të kanë vënë një fletë rufe, e pe, të të poshtën, edhe pësëzët, maskarin, s'ka respekt për drejtorin. Urdhëro, ta heqim, si urdhëro, pa tjetër, me shdo kusht, pa tjetër, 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 pa tjetër. Usha, maskara, bëllë! Dhe guzon të me kundërshosh. Zëri masës, pak si vendimin tënë, do bërë si të mund, dhe pitë, vërështë, hisu! Ama jo, sbe, sbeve, e huuu, sa kemi thënë, pse? Po i do t'jasht, projektet e makinerin t'jashme të tëra t'jasht, me të mërëshme, sbe, marzam, e pa mund, sbehet me të mërëshme. Ajo, kore fare, do pun, mos u tërë, që do bëhet, ta të mund, një urdër, një të mbledër, një të shkruar, një të shkruar, një mbërë, ta u bërë. Maqina! O, një t'lak, një t'shplak, një t'shtrëngur, një t'pastruaj, një t'fshirë, mirë, mirë, tak, marë! O, zoti ma, thej vërtet, me shpres më mbajnë në këtë jetë. Mërëve se që bënit, nuk ishi, ti sot të bënë tëtë me ti. O, zoti plët fuqishëm i madhërishëm, mësuaj, jeshi, përri, shbën nuk shi. Kua ke fuqin dhe malështin, unë gjilë kuram që ti e qkike, në pazar për shqitet me kile, si higjenike. Amen. Me drasa dhe kristaj gjëzio, kolektivi i ynë po vën jetë me sukses vendimet historike të Kongresit 5 Partisë Punës Shqipërisë. Në çdo repart kanë lindur iniciativa të reja për shtimin e provimit, rritjen e cilësisë, uljen e kostos dhe vënien e interesit të përgjithshëm mbi atë personal. Vetëm ju, gjatë orarit punës, merreni me biseda boshe dhe bëjeni pengesë për realizimin ritmik të planit. Deri kur do të vazhdoni kështu? A nuk e kuptoni se koha ju ka lënë prapa? Presim që dhe ju të ecni me kolektivin. Dhe të sula dhe kristalqi vinë në pun, gjerë në orat e të kanë gjumë. Para dite nuk e dipë se s'janë në formë, por shyqyrë s'fjesin për normë. Êshtë normë që nuk të vret, o Kristo, por një andër ti tregon. Gjdo mëngjes është pyra vas o ti Kristo, po s'pe andër film tregon. Që na vdes për sport, kunder shtarja prohet në port. Gjuan sula, fin të mi, prejt Kristo, puna mbetet në vën numro. Jepi me puno sul dhe ti Kristo, edhi me motu zemro.
Birin paketat edhe dalin në okor. Pin cigare kthehen për një orë. Aty nga ora 10, si e shikojnë që janë prapa me normën, ja shkelin gazit në dratë. Ju iku nga trupi, kjo për tasia, punën fillon me shpeci. Se në fundin e ditës unë kërë logaria me leku nga pra dashuri. Jepi Allah se duhet paratë. Kinë zirë një prodhime të tëra salatë në punën me normë, trupi ju erdi në formë. Nuk shohin mandra, nuk plasin më fare. Ile nuk pi pas ingare. Në ditën e hali, tra kualiteti, quca ka tua i shkreti. O se që vrava lala kishtin, o bobo, shko ke doktori mërë tredicin. Gati ju vërsue, e pat ma shpejt që duhet kontrolue. Knoqet zemra ku shikon, e fshatin ton që si në rishon, e po mëj drit po burra ku a që shkon. Shpit mi conit me pushu, ta shpalshohen pleshtat mu, pa më shkon në të hyje toj në mru. Son të iskej pleshta, drita ciguron, se elektriku pleshta ti largon. Miro, pafshim nesër punen me vazhdu. Hej, malësi, malësi, sa shumë jetoj në rëshu. A, jetoj në rëshu. A, sa shumë jetë bukuru. Bicani, qërë bicani? Ko jeni s'me bishtuk, bicane? Amane burra mboni dërmane, au që vano në pake duhane. Shko vano hero me bishtuke, prëni era ma shkimi fuke, met mi qani anë tërkuke. Pa pa dire nënë për tërine, thosh me vidi po mjeni dhine, unga trova e shkena fine. Matë të rinë të ju sjellë prej hodhit, të mrago mori shtjen mlullën balit. Ta të vendon pa mëj lullja avit. Vesha mjat kemi thonë për dite, largoj shpijet mi qanë për dite. Nuk jetojnë më bak dite fmite. Keni shku o si keni shkue, tash ju erdhe në drita duhe, shpia duhe do me i pastruhe. Hej, hej, këte ikona po na vjen mrika, a ku shpiko difek drita, hej. Drumo sa shjo po që psika, uq na gogje. Tërgona mrisa qa kogjit, qa jo kogjit. Drita të erdhe në por zbajnë drit, ma shfal ombra mori brije, hej. Spas keni bajgja, spas keni mihnur, rebas luj. Po për një këte bes, nuk jam nes, more nes asht gota, hej more, hej. Por se nuk shnrit oda, hej more.
shkashi me shtrigoda, kur janë mure vësi, duhen 300 lampa me me gjua qmi. Lini mëj me gelqire, arne kam shtepi, gjithi u atire, lampa se shimri. At kam falë mërë mi thonë me lje shpin me gelqire? Per gelqire, unë një ta shika. Me li do të vimojnë dhe rika. Po në rënë faqen e gjithë manqia. Mërënë me dritën që vjenë partia. Ohe! Per gelqire, unë një ta shika. Per me li ta shnimojnë dhe rika. Po në rënë faqen e gjithë manqia. Mërënë me dritën që vjenë partia. Sërqyra dhe ma të bukrën kam me buqi. Vjeçar i bukurie.